Beso nuk është e vërtet, aja absolutisht. Ne kemë rregullorën, ne kemë udhëzimet, gjithë që ka përgjegjësitë për vlerësimin e normës dhe përgjegjësitë e veta. A mundi me gjitha këto me bashkëbisedu në një intervistë me kamerë, drejtor? Një raport të cilin ekipi ynë e ka siguruar ofron dëshmi të qarta se minatorët u paguan për punët që nuk i kanë kryer. Për të realizuar pagesat, ata përdoren raportet të manipuluara të performancës. Për të gjitha këto pretendime, ne kemi udhëtuar drejt minierës së Trepçës për me taku drejtorin shoqërisë Sadiku. Zoti Sadiku nuk ka pranuar me na fol në kamerë me arsyen se ende nuk e ka pranuar zyrtarisht raportin e komisionit vlerësues. Ai po ashtu ka thënë se kjo çështje duhet të diskutohet një herë në bord, pastaj do të deklarohet edhe për media. Ta dëgjojmë bisedën. Alo, mirë dita. Mirë dita. Zoti Sadiku, jam Valon Fona nga Kallxo.com. Si jeni? Jam duke trajtuar një temë e cila lidhet me një raport vlerësimit të normës, ka ndodhur për minierën këtu në Stantërg. Na jemi të interesuar me bën një intervistë, po edhe më u pyet rreth gjetjeve të raportit. A mundemi me pas një intervistë me kamerë? A jeni ndjeni për këtë raport? Jo, besoj nuk kem në ndjeni absolutisht. Unë si drejtor si udhëheqësi njësisë së biznesit miniera me Federacion Stantërg, një raport të tillë nuk e kam. Dhe tash po dëgjoj që është bën një raport i tillë dhe është dorëzuar. Po atë raport të sporë duhet të pas nami trajtu po flas. Nëse ekziston ai raport i tillë, që në spodia ekziston ajo. Po, ekziston e kam në dorë. Po, edhe u kon mirë me trajtu më sporë njësia e Stantërgët, është bordi menaxhues edhe bordi mbikëqyrës me trajtu atë raport. Raporti, zot Sadiku. Po, raporti flet për disa pretendime që është rrit numri i normës për nxehtëtar. A është e saktë që nxehtëtarët kanë pas normë në 5-6 muajt e dytë të vitit kaluar? Po, nga muaj maj, diku ka gjysha muaj maj, domethënë është nxjerrë një vendim nga bordi mbikëqyrës që të aplikohet normat e nxehtëtarit, në atë vendim e kemi respektuar dhe kemi aplikuar. Raport thuhet që është raportu norma e madhe se sa punë që janë kryer në terren. Pra ka pas shpumje më pak në terren, po janë shkruar letra më shumë. A është kjo e vërtetë? Beso nuk është e vërtetë, aja absolutisht. Se nuk mundem tash po flas me don diçka sqarime me tutje kurse kam raportin definitivisht me trajtuar. Pa trajtuar raportin nuk mund na prononcë në talon me tutje. Po, ato thuhet, po. Se ky raport nëse nuk ka kaluar në njësinë biznesore, sortën zyrtarisht, raport në bord menaxhues, edhe nuk shku në bord mbikëqyrës, Trepçës, është për të qartë që ka kaluar në diumet. E qartë, zot Sadiko, ato pretendohet po ashtu që do të thotë mbikëqyrësat kanë deklaruar që para komisionit vlerësues që jo është thonë gojaresh nga drejtori i njësisë me shkru normën më të madhe se sa që ka ndodhur në realitet. Gjithkush i ka ne kemi rregullorën, ne kemi udhëzimet, gjithkush i ka përgjegjësitë për vlerësimin e normës dhe përgjegjësitë e veta. Poshtë rregullorës. Po, jo a keni mbajt në takim ndonjëherë me nxehtëtarët, me mbikëqyrës? Është interes për mua takim që me mbështet nxehtëtarët, me ndihmu nxehtëtarëve në aspektin e sigurisë edhe për shkak të kushte të vështira punës që kanë minierët. E qartë. Në bord, a është fol ndonjëherë qoftë mbikëqyrës, qoftë të menaxhmentit? Jo për momentin nuk kemi bord mbikëqyrës, se kryesues nuk ka, edhe nuk është trajtuar për qas. Momentalisht Trepça nuk ka bord mbikëqyrës për qas. Për pas komisioni auditimit që është aktiv. E qartë. Metrat... Kryesuesi ka dhënë dorëheqje po më herët. Po, metrat, drejtor, metrat që pretendohet në raport, por gjithmonë sipas gjetjeve të raportit, thuhet që do të thotë janë shkruar më shumë se sa që është dashur në letër. Mu po më intereson ç'është ndodh kjo në praktik. Nëse bëhen 2 shpumje ose 15 shpumje, a munden me u shkru një nxehtëtarit 40 ç'është ka ndodhur? Njësi modë se po flas. Por shpenzimet
është tuni i zejës. Nuk është metra, po flas, po është tuni i zejës. Çfarë nuk kupton kjo drejtor? Po nësi mose është tuni i zejës dhe më thonë dy vrima ose me 5 vrima ka mujt me pregadit 40 ton, 30 ton, vashirvarët prej kushtëve ati që i ka në bollën e punës. Edhe ajo është interes ndërmarrës po flas. Nëse na i shkojmë me 5 vrima, arrim të akumulojmë atje 30 ton ose 40 ton zeje, nuk kjo është kursim për ndërmarrjen. Ka shpenzime më të vogla të eksplozivit, ka shpenzime më të vogla të burgia për shkem, ka kursim po flas edhe në kompresor domethënë në komprimum, të gjitha këto janë domethënë që i vjen tyra njësisë. Është kursim. E qartë. Edhe në fund, drejtor, gjithashtu në raport thuhet që dikun vlerësohet ofër 100.000 euro që janë dhënë më shumë paga për nxehtarët. A jo është rritë rroga nxehtarëve, gjithashtu nxehtarët mbikëqyrësit kanë pretenduar që kjo ka ndodhur për shkak se është trepça në proces të harmonizimit të sistemimit punëtorëve. Çka ka në këtë mes të vërtet? Unë po flas për pretendimet që kanë qenë rreth 100.000 euro atë. Po flas në aspektin profesional, po raportin definitivisht, po vetë vendime që kanë dhirë buri për normë, domethënë tyra domethënë rritet performanca ndërmarrë, siç edhe në vitin 2025. Por rritet performanca e ndërmarrës është rapo domethënë sipas planit të biznesit 145.000 tona zeje, i kena realizu 153.000, domethënë kena të i kalu planin për 5%. Kur të kthejmë në valutë po flas, kanë krijuar 11.400.000 euro domethënë ka qenë hyrat për vitin 2025. Për vitin e kaluar. Nëse ata, gjithmonë po flas për vitin e kaluar. E nëse atëherë mendojmë ta që s'te kalu plani 5%, i tyra që aty, po flas tyra që i ka krijuar për vitin 2025 për 11.400.000, i bjen diku rreth gati 570.000 euro domethënë që i ka krijuar tyra më të mëdha ndërmarrjes. E qartë. Drejtor, a ka diçka me shkrim që ju si drejtori njësisë në Stantërg i keni thonë mbikëqyrësve me shkru ma shumë normë? A keni bërë ndonjë shkresë? Jo. A mundi me gjitha këto me bashkëbisedu në një intervistë me kamerë, drejtor? Po, gjithsesi. Momenti që morëm raportin zyrtar për flas. Nëse na dërgojnë raportin zyrtar, na do ta trajtojmë si njësi këtë. Do ta trajtojmë edhe në bordin menaxhues, do ta trajtojmë edhe në bordin mbikëqyrës, edhe atëherë jem të gatshëm më prononcuar. Faleminderit shumë, drejtor. Është kënaqësi.